Nuk e merë dot. Jo. Jo. Nuk e merë dot. Këndo lyrë të fjala ima. Jo. Nuk ta kam thënë fjalën. Këndo lyrë të fjala zonës Voksh. Më ndëpreve se nuk e bën në mënyrë subkonsciente. E kuptoj, e ke Frugjana. A ka mundësi? Të lutem, Ina, pastaj Juva. Ina, pastaj Juva. Barove. Po, patjetër. Nëse thyeni etikën, patjetër. Ti s'ta kishe dhënë fjalën. Ti s'ta kishe dhënë. Ti po e merrje vetë. O zotin drejta, mund ta dëgjojmë zonjën Zhupa dhe pastaj do ja u jap. Po jo pra. Po s'ta ka dhënë njëri fjalën ty. Çfarë më thon? Do mani kradhën? Po jo. Jo, jo. Po jo, më ndërhyri moj Milva, nuk ja dash. Jo, nuk ka ashtu se merr dot. Jo pra. Jo, se s'ja ka dhënë njëri fjalën. Jo, po s'ja ka dhënë fjalën. Zona kryetare. Jo. Jo, kryetare. Jo. Jo, nuk e merr dot fjalën. Ka mundsi, o qetësi, me qetësi. Nuk e merr dot fjalën, pa ta dhënë kryetarja. Po s'lë, s'lë në kryetari juaj se do e bëjmë rast. Fjalën duhet ta mbaroj fjalën. Po nuk e merr dot pa ta dhënë kryetarja. A mund të mbaroj? Jo, pra nuk po shkej, nuk ta ka dhënë fjalën. A mund të flas? Zonja Zhupa, të lutem. Mund të flas? Jo, jo, po bëjmë mbledhje po me rregull dhe nuk merr dot zonja kryetare ne. Jo, ne vum. Jo, jo. Nuk keni ndërhy kur unë isha duke folur. Jo, pra, s'ja dha, nuk ja dha kryetarja. Zonja kryetare, ne ishim përballë një